të nderuar shiques, si që u thash, na nevojit eshin rrafsh 20 minuta. Mendoj se është gati, mund të nxjerrim. Është bërë diçka e bukur, e mirë për shijen, do t'a shijojmë. Ja shifeni, si që u thash, unë ndërkohë i hudha do fafarona edhe pak ulli. Thjeshta lishojnë atë shijen e vete, është shumë nxehtë tash, që në shtëpi mos nxitoni. Unë këtu do të mundohem ta pres. Ku e kam unë qatë shoqin tim? Me gjithat kësaj radhe do të shkoj me thikë. Që kjo thikë am duket si më e përshtatshme. Shifni ka zonë kore krejt nalt ajo pjesa që të thash. Në strukturu mirë. Të kaloj me dhe një herë, po herën e dytë do të kaloj edhe me shpakull, ndoshta. Këto pjesët që si janë prej, do të priten me shpakull. Ta provojmë me shpakull. Si duke shpakulla depërton më mirë. Ta marim rethi, kam që këtu një shpakull edhe ma të vogël, ta provojmë ti. Sqenka këtu, kush e di ku e kam lënë, pa mundim edhe me që këtë. Edhe kjo më duket e butë. Me thirim lopatën tonë ndihmes. Ashtë ta provojmë. Që kështu të nëzjerim një copës, të keni qasje, të shifni së që duket nga brendia. E marim një enë, ku da ta servojmë. Shtojmë edhe pak që kësi zbukurimesh. Në gjithë mund një hudhi majdonoc, kësa e radhe do t'i hudhi origano.
për dekorim. Edhe pak kryp speci për mu djekës për këto djemët. Do t'i pys kush do në djekës e kush nuk e do në djekësën. Ja pra të nderuar shiques, ishte kjo receta jone ditës. Pizza po pak më ndryshe, do me thonë pizza me makarona ose pizza pasta. Për bërësit, si që u tregova, kishim një pako makaronave, nonën tjetër, një 200 gram, 200-220 gram kapurdha, kishim pire domatesh, salc domatesh, asa i shtova, origano normal, nonën tjetër, një 2 koka ves, një gotë ajk neutrale ose hopla, për sipri, shka doni, vetëm pak kashkaval nuk bon. A do një mishtat, a do një mishtat pulës, apo shunk, është qështje e shije suaj. Po baza është kjo, do me thonë. Edhe njerë do të potencoj, kur ti zini makaronat, mos i ftofni në ujë të ftofët, vetëm koloni është me gjitha të një shestja që përmbajnë. Makaronat, ajo që i bashkëgjyson, në ndihme si vjen edhe vezët, po edhe kashkavalli, nëse doni të delë kështu komplet, si që duhet kjo, mundoni pak më tepër, mundet edhe tre vese, edhe tishtoni edhe pak ajk, po besoj se edhe kjo është super. Unë pak e te prova me që këto shunkat e ju kurseli pak, edhe tepër kur është nuk është e shishme. Si do qoftë, provojni, nuk do të pendoheni, nuk do të gaboni, mua më ngelën t'ju dëshiroj një pas dite të këndshme, koha ka njështë përmisohet, dilni, ecni, harxoni atë energji që e konsumoni, për është problem. Atë energji që e konsumim duhet të djegim, që mos të vje deri të holesteroli e një sërp smundjes tjera, do me thonë lëvizja aktivitet hani, po edhe harxoni. Ju përshëndes përzemërsisht, shihemi në emisionin e radhës. Miru pafshim.